Arsimi parashkolor nga këj moment është imbrojtur nga sindikata e pavarur e arsimit të Shqipëris. Kjo pas në nëshkrimi të një kontrate të rej kolektive pune, mes kësaj sindikate dhe bashkisë korqës e firmosur nga kryetari isaj Sotiraj Shfilo dhe përfajsuesja e federatës së sindikatave të arsimit dhe shkencës Blerina Qemali. Lajmi bëjt i ditur nga kryetari i sindikatës së pavarur të arsimit në korqë, Leonard Trebicka, i cili thosë ajo është firmosur prej datës 16 pril, ndërko që tashmë ka yrë në fuqi dhe në gjitha institucionet arsimore të ciklit parashkolor do të zhvillohen takime për t'ju komunikuar edukatoreve këtë lajmë. Duke fluar nga këj moment, dhe nga data 16 10, 10, e muaj të kaluar, ata tashme janë me një kontrat e, kolektive dhe është një laj me të vërtet shumë i mirë, sepse kjo kontrat do të përfundojë në momenti që për përfundojnë edhe kontrata kolektive e arsimit një kosish pra më 31 djetor të vitit 2022. Pra për kaj shumë vite, të gjithë edukatorët e korsës do të jenë të mbrojtëra nga sindikata dhe kjo është një arriti me për të vërtet e është zakonshme e sindikatave të, të arsimit. Trebic ka shton se ditën e djeshme në Krye qytet, sindikata e pavarur e arsimit, zjodhi që në ditën e puntorve të dilte në protest për t'i parashtruar Ministrisë a Arsimit, Sportit dhe Rinis, kërkesat dhe pak nëjësire mësuesve. Dje në datën një maj është mbajtur një protest do të e pranë Ministrisë të Arsimit, ka qenë një protest madhështore, do të në kuptimin asaj, jo se ka qenë numëri madhë në Suesi, jo se ka qenë numëri madhë uh, pa diskutimi një gjetil, por që uh, e kemi dhenë mesajin tonë, ka qenë rrë 250 uh, mësues Sues, nga, nga të katra antë e vendit, pra kjo ka qenë një risia, uh, të gjithë ka qenë të përvajsuar, edhe Korqa ka qenë e përvajsuar të pakten me 4-5 mësues Sues nga qyteti Korqës, ka qenë pjestar të kësaj proteste cile o zhvillua para Ministrisë, kërkesa tona ka qenë fare, që arta fare të thjeshta, dhe, dhe që mund të bëhe realitet shumë shpet, një prej tyre ka qënë digniteti, një tjetër ka qënë rikëtimi digniteti, pra të mësuesit, një tjetër ka qënë edhe rritja e pagës prej 20% që kërkojmë ne si pas premtimi që ka dhe në kryeministri, po ashtu dhe gjëra tjera ana dokumentare, registrit, të kthejmë regjistrin. po ta ata mësuesit që të cili po e dëgjojnë në këto momente, na këthejmë i registrin, është i fjallë shumë e madhe, sepse na, na mungona i registrin që kemi pasur dhe kemi disa procedurat të cilat janë me të përtet burokratike në kë Disa pre këtyre kërkesave të arsimtarve janë siel nga pjesë në protest në formën e pankartave.